Përshëndetje shikues të nderuar me debatin politik argument. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut nuk arriti që të votojë ligjet nga seanca e 34 për shkak të mospasjes së kuorumit. Tre deputetë të shumicës janë të infektuar me koronavirus dhe për këtë arsye ata nuk morën pjesë në punimet e kuvendit gjatë ditës së sotme. Dallimi i vogël në numra ka bërë që shumica parlamentare të akuzohet drejt për drejt për mos funksionimin normal të kuvendit. Kuvendi me këtë shumicë parlamentare është jo funksional dhe po rrezikon funksionimin normal të institucioneve, akuzon opozita maqedonase. Edhe pse nga shumica parlamentare, por edhe nga opozita kohëve të fundit po paralajmërohet me të madhe formimi i një shumice të re parlamentare, nga kjo nuk ka asgjë të re. Vendimet e dy partive të vogla që janë në koalicion me kryeministrin Nazarev për të funksionuar në mënyrë vetanake e që kanë tre deputet, në të ardhmen mund edhe më shumë ta komplikoj punën në kuvend. Sigurimi i një shumice të sigurt parlamentare që do të mundësonte kuorum për punë të pandërprerë të kuvendit, thuhet se ka qenë edhe motivi kryesor për provimin e ides për formimin e qeverisë së zgjeruar e propozuar nga kryeministri Zoran Zaev. Kjo i mbeti jetime sepse nuk u përkra as nga partnerët e koalicionit e as nga opozita shqiptare dhe ajo maqedonase. Për funksionimin e kuvendit dhe për idenë e qeverisë së zgjeruar, sonte në argument do të bashkëbisedoj me deputetin e Bashkimit Demokratik për Integrim, Bajram Kadria, deputetin e Lëvizjes Besa, Kastriot Regjepi, dhe përmes Skype-it në linjë të drejtë për drejtë nga Gustivari me analistin Albert Musliu. Në argument ishin tëftuar edhe deputetët e opozitës shqiptare nga Alianca për Shqiptar dhe Alternativa, por për shkak të qëndrimit të tyre të prerë për të mos marrë pjesë në debate ku janë të pranishëm përfaqësues televizjes Besa, ata nuk janë të pranishëm sonte. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Mirësevgjithë. Përshëndetje Albert. Përshëndetje tipëve. Besoj se linja është në rregull Shkup Gostivar, po? Zoti Bajram, fillimisht të debatin do ta kisha filluar me këto paralajmërime dhe hallet e fundit me të cilat po përballet kuvendi gjatë punës kohëve të fundit me sigurimin e kuorumit për punë. Në mungesë të tre deputetëve me arsye të infektimit nga koronavirusi, sot nuk u votua, dita e cila ishte përgjedhur për të votuar një sër ligjesh tani më të diskutuara, u anulua. Deri kur kështu, zoti Bajram? Po shumë edhe pse në seancën e 34, ndoshta nuk kanë qenë të gjitha ato pikat në numër prej 68, nuk kanë qenë të gatshme të gjitha për të votuar, por një numër goxhe i mirë ka qenë edhe gatshëm, ose kanë kaluar në për komisionet e ndryshme dhe kanë qenë të gatshme për të votuar në seancë plenare dhe të bëhen të plot fuqishme prej momentit që dalin në fletë zyrtarë. Por, çka është shqetësuese edhe ma herët, po, prej kur ka nisë kjo përbërje, ne jemi në situatë pandemie dhe nuk është se është në njërësi, opozita që në fillimet e para, seancat e para, ka shprehur dhe ka vepruar në mënyrë destruktive, duke u nisë nga blokimi i ndryshëm në komisione, zhagitja, vonesat e këtyre ligjeve, ku për fatkeq nuk janë të gjithë ligjet aq të rëndësishme sa për me bë politikë ditore, partijake apo grupore. Duke u nisë shumë ligje, kanë qenë edhe pjesë e ndryshimeve të harmonizimit me gjobat, apo me ligjin për kundërvajtje penale edhe gjoba të ndryshme, edhe në ato ligje, të cilat janë procedura teknike të uljes së gjobave, në mënyra dhe format të ndryshme, me replika, kundër replika, procedurale, pauza, tërheqje nga komisioni, dhe në janë vonuar edhe në komisione duke shfrizuar çdo maksimum të ditëve të cilat në bazë të rregullores së kuvendit dhe në bazë të kushtetutës u mundsohet. Për mua nuk ka qenë normale në kushte pandemie të veprohet në formë të tillë dhe por prapë se prapë në një sër seancës në një sër ligjesh i kemi kalu dhe vazhdojmë të punojmë në komision. Është normale se
shumicës parlamentari të konë bara më e madhe, por nuk është logike që deputetet në komisione që janë në përbërje edhe prej pozitës edhe prej opozitës, të presin që çdo herë pozita të bën shumicën, nërsa opozita të rinë koridore, dhe në momentin që pozita bën shumicën, opozita hyn në sal, merë më te për fjalë, debaton më te për shfridzon çdo moment vend të pa vend të kritikave, dhe në fund ato ligje kalojnë, por vonesat kujt i kushtojnë më te për, i kushtojnë populatës, i kushtojnë vendit, shtetit në përgjithësi për këto vonesat jo parimore në këtë fush. Andaj edhe në seancën e fundit ndodhi njëti epilog, ndoshta me të disa strategji të tyre kushtimisht të avancuara të bllokimit, dhe kjo në fund rezulton se është në dëm të qytetarëve, për shkak se ligje, ka shumë ligje të cilat janë të rëndësishme për funksionimin e sistemit, për funksionimin e shtetit, siç mund të jenë ligjet të cilat janë për letër njoftim, ligjet për ja si ligji i soqëm për blerjen e duhanit, ligje për shërbimet mediatike audiovizuele me radhë që nuk ka nevojë për zhagitje të atilla deri në atë masë. Zoti Kasius, si po reflektohet e gjithë kjo në punën e një deputeti, anulimi i votimit, pengesat e ndryshme që po bëhen? Shif, në njërë veç lësha të ndërlidhem edhe unë që të përmend se kemi të bëjmë me situatë pandemie dhe mungesa e deputetve është munges për shkaqe shëndetësore, për shkak të ato janë të prekur nga virusi COVID-19 dhe hipotetikisht edhe nëse do të kishte pasur shumica parlamentare edhe 78 deputet, mund të ndodhte që 15-20 janë të smurë. Kështu që nuk duhet poentuar ose profituar po e natulta politike duke u menduar që të bëhet në një blokim ose duke u nxjerrë se shumica nuk mundet të bën kvorum, për shkak se nëse s'mund të zotëhet kvorum për shkak të mungesës pa arsye ose për shkak të mosmarrëveshjeve të partnerëve të koalicionit, është një gjë, po mungesa për deputetët që janë të prekur të infektuar me virusin COVID ose që kanë pozitiv në familje dhe për shkak të rregullativave janë detyruar të vetë izolohen, ato do të nuk mund të marrin pjesë. Për atë shkak edhe kishte tentativë në ndryshimin e rregullores. Një praktikë për mundësinë e punës në online. Për mundësinë e hyqjes online deputetëve që janë në izolim ose vetë izolim, një praktikë të cilat shumë parlamente të shteteve europiane praktikojnë. Unë jam edhe kryetari Komisionit për bashkëpunim ndërparlamentar me Parlamentin e Britanisë së Madhe dhe Irlandën, dhe kishim dy takime në përmjet platformës online, dhe i pyeta për këto çështje. Ato funksionojnë, një pjesë e funksionimit të tyre është online. E tash kur një parlament, si Parlamenti i Britanisë së Madhe, që ka një traditë qindra vjeçare për demokraci parlamentare, pse neve ta pengojmë? Kjo nuk u mundësua dhe jemi në këtë situatën faktike. Nga ana tjetër, më pyetët si është për deputetin në këtë gjendje. Them vetëm, unë jam prerë të parë në mandatin për deputet, dhe unë kam menduar që, dhe sot e kësaj dite e kam në të bindje, që deputeti, si zgjedhur i popullit, i deleguar me vota nga popullit i përfaqëson ato, ka obligim të jenë në vendin për ku e kanë zgjedhur. Unë nuk mundem të paramendoj me çfarë ndërgjegje kolegë deputet nuk vinë fare në seanca, për shkak se rregullore ja mundëson që të vetë të lemrojnë që janë të penguar, dhe ato në pagesë nuk dëmtojnë as pak, të me parat të popullit, marrin rroga të majme, dhe nuk e kryjnë obligimin e tyre. Mos flasim për atë që nuk janë produktiv dhe nuk i sjellin asgjë të mirë. Dhe unë nuk e di çfarë po ena politike mund të fitosh nëse ti nuk bën asgjë për elektoratin, për popullin, për shtetin, atë që i ke detyrë që ta bësh. Por, do të kesh dosje në fund, vetëm se si një deputet, apo grup deputetësh, apo grup parlamentar, i cili ka bllokuar. Kishë institucionet të ndryshme bëjnë analiza të punës të parlamentit, dhe më vjen mirë që të ta shprehë që e kam parë në statistikën
që jam si deputeti 11 me radhë më aktiv në këtë përbarje, me ata që dikun i treti nga deputetet shqiptarë. Ku aty një prej aty në tre është deputeti i opozitës. Normalisht opozita do të jetë më shumë aktive, më shumë do të fletë. Unë në dosjen time kam 13 propozim ligje që kam dorëzuar. Kam 37 amandamente. Nesër kur të dalë, ose të më ndalë do një qytetar, një votus të mpytë, shka ke bëti, zotri, me votën që te kemi dhanë, unë kjo është raportim që mund t'ja raportin konkret. A dikush do t'i thotë une, ka që e kam bloku, ka që e kam këtë pa usë, ka që e kam s'kam bë këforum e kështu më rafë. Kështu që mendoj dhe kam thënë edhe në diskutim, edhe në debat, edhe në komisione, edhe në seanca plenare, që është obligim i deputetëve të cilët në vullnetare kam pranuar atë post, që t'jenë në vendin e punës. Vendi e punës të atyre është seanca plenare, sa seanca plenare, komisioneve. Jo zyrat, jo koridoret, jo restoranet. Për një ilustrim, 70 prezenca që kisha në statistikun, dhe pam që kishte lider partijak, ose deputet, 6 herë nëse që ka qenë. Ta është tregomani ku është ndërgjegja e ti ose përgjegjësia e ti. Po, me sigurin se dhe... Kështu që mendoj se gjithsesi edhe më tujë të vazhdojnë të punon, të funksionon kuvendi dhe kjo shumis parlamentare, fundit të dëshmua edhe me votë besimin, por besoj që më shatë besetoj me gjatë emisionit për të qështje, dhe është me një fjalë duhet që të ndërgjësojnë dhe të kthehen që së bashku të sjellim projekte në dobit qytetarëve të shtetit dhe të lam në trashëgimi në dosjen tonë që kemi bërë diçka. Se pësa për blokim? Zotë Albert, cekon edhe në fillim se dalimi i vogël në numër mes shumicës parlamentarë dhe opozitës, po shfrytëzohet në mënyrë të them briljante në këtë kohë nga opozita, gjithnjë duke akuzuar shumicën parlamentare se është një kuvend jo funksional. A vlerësoni, a besoni se ka mundësi të gjendet do një mekanizm për deblokimin dhe për punën të them në thojza normalet të shtëpis legjëvënëse? U mendoj pak se shumica duhet të ndrojë dhe PR-in me qëllim që ne si qytetarë të informohemi çfarë dëm kemi ne. Se parlament jo funksional shkon dëm qytetarëve. Deputetët besoj prej ditës parë deri të fundit, po bile edhe një vjet mbas asaj marrin apanash, i marrin rrogat e plota, ashtu që nuk kanë në i dam. Fatkeqësisht ne në shoqëri mënyra maqe e të bërjes politik ka ngelë si çështje normale, e pranueshme prej gjithëve, ku nëse i bën dam kundërshtarit politik, kërkush nuk e mendon çfarë dami i bëhet shoqërisë edhe proceseve. Fatkeqësisht propozimi i zotit Talat Xhaferi për marrje pjesë online nuk u pranua, që për mua është paradoksale, tash ne nuk mund të çdo sferë tjetër ta pranojmë se jemi në mes të pandemisë, a kur duhet që deputetëve, cilët jo me dëshirën e vete, a nuk marrin pjesë, kanë dëshirë, kanë kapacitet marrin pjesë, edhe nuk ju lejohet për shkak se mbrohet shëndeti i deputetëve tjerë. U mendoj se edhe këto 3 deputet që janë pozitiv, ato mund vinë parlament, po nëse vinë, zoti Xhaferi do t'i përjashtoj për hir të mbrojtjes të shëndetit deputetëve tjerë. Edhe aty është problemi kryesor. E dyta, Kastrioti Mirtha, shumica ka mund të ketë edhe 8 deputet, gjysa mund të jenë karantin, prapë është jo funksional. U mendoj se është, pikëspari duhet të ndrojnë narrativin, të sqarohet gjithë qytetarëve ku është dami, se nuk ka përfitim këtu për kësaj situate, kur parlamenti nuk e kryen punën e vete, edhe dikush me qëllim e pa mundëson kryerjen e punës të parlamentit. Bandoj mesazh politik, se këtu nuk ka mesazh politik. Ne kemi pas situata kur opozita e ka bojkotu parlamentin me qëllim të pojtimit politik, edhe ajo ka qenë legjitime. Kjo është keq përdorim i momentit të pandemisë. Unë e pranoj edhe qëndrimin e opozitës, se nuk mund opozita tjetë ajo e cila e ploson shumicën. Po ajo ndodhë në rast të mungesës deputetve shumicës me qëllim, me vetdijen e tyre, ose për shkaqet cilat s'kan të bëjnë me shëndetin.
në këtë rast kemi jo përgjegjësi. Pas tre deputet kanë pandemi, ka ligje të cilat nëse aprovohen, nëse votohen, përfitim do të kishim gjithë ne si qytetar, por ato nuk e bëjnë. Ashtu që për mua është një sjellje e pahishme. Nuk besoj se do të ketë ndonjë përfitim politik, se ligjet nuk i sjell parlamenti vetëm për qytetarët cilët e votoj shumicën, po për gjithë qytetarë. Edhe tash nëse shumica e sqaron këtë para qytetarëve, besoj se edhe opozita do të ketë dëm nëse po mundson sjelljen e disa ligjeve për të mirën e gjithëve. Unë tash e ndëgjova Zoni Bajramin se tha ligji për blerjen e duhanit. Po ai ishte se ka protesta në sotme. Ka protesta për çështjen e duhanit. Ka disa ligje tjera të cilat mund të na efektojnë mua, ju, edhe shumë simpatizant edhe të opozitës, por nuk sillen për çështje e cila është iracionale. Shumica edhe me parlament jo funksional, do të ngjele shumicë për derisa ka mbi 60 deputet. Do të thonë do të ketë 60 plus 1. Unë mendoj se javën e kaluar u vërtetu se ka shumicë, pavarësisht narrativit i cili më një herë u lansu prej VMRO DPMNE-s për vërtetimin e shumicës. Unë e në disa raste tjera kam thënë se nëse opozita i ka pas numrat, atë ditë kur Zaeri ka kërku votbesim, e ka pas më të kollajshme. U është dashtë një deputet më pak, u jo është dashtë 60 deputet ta votojnë kundër, edhe Zaevi, ose 60 deputet i përgjigjen pozitivisht, qeveria Zaevi do të duhet të japë dorëheqje. Do të thonë, duhet ka një narrativ të mbyllet, ne gjithë jemi të vetëdijshëm se shumica është e ngushtë, nuk na duhen deputet të na tregojnë se kjo shumicë është e ngushtë, po është fundja fundit prap shumicë, nuk është pakicë. Për ta marrë pushtetin dhe të keni shumicën. E dyta, të kishtë në një vullnet shumë të ma të opozitës për ndryshimin e numrave në parlament, për gjenerimin e ndojë zgjedhjet parakohshme. Ato do të kishim bloku shoqërinë, po mendoj se ajo nuk ndodhën. Po veç se jemi ne si tema penk i lojrave politike, nga ana tjetër, ato shërbime cilët duhet i marim prej institucioneve, në kuptu këtu edhe parlamentin, nuk jemi tu i marë. Edhe mendoj se vlen të themi edhe diqka. Është mbytje dhe kualiteti i parlamentit edhe mentaliteti lidur me parlamentit. Dhe shtetet demokratike, qeveria nuk e ka të garantu me ligjin se i kalon, po duhet të vinë gjithë deputetet. Dhe ne është marë si normale, pre vitit 90, se gjithë deputetet e shumicës duhet të votojnë ligjet e propozume prej qeverisë, nërsa gjithë deputetet e opozitës votojnë kundër. Kushtimisht kundër. Dhe pak duhet të pambarsojnë edhe si deputet, Mirtha Kastrioti, ato nuk përfaqësojnë vetëm parti politike, ato përfaqësojnë platforma politike, po atje janë si përfaqësues qytetarëve, edhe duhet pak të fillojnë edhe deputetet, pambarsojnë, shprehin vullnetin e vetë, idenë e vetë, me qëllim që të përfitojmë ligje ma kualitative. Edhe e katra, ne dim se debatet parlamentare nuk zhvillohen me dëmos para shumicës, po jo në Maqedoni, po në Tambot. Nuk ka deputet i cili ka ekspertiz për gjithë ligjet, ose interes për gjithë ligjet. Shumica duhet kur votohet. Nëse tash ka tre deputet së murë, unë mendoj se mënyra cilën do të vazhdojt puna në parlament është se seancët, debatat do të mbahen, edhe me jo shumicë, edhe do t'i grumbullojnë 300 ligje për di ditë kur do sigurojnë 6.000 deputet. Për të votuar. Pra në të më kam mekanizma, po parashtrohet pyetja fundamentale, se ne si shoqëri bëhemi peng e këtyre lojrave cilat efekt nuk kanë. Zotë i Kastrioti, deshte të shka përshonë. Po, pikëri, shtu esha të ndërlidhem se u përmenë, sot e votuam, u miratua përpëzim ligji për ndryshimin për duanën, që ishte vazhdimi a fatit për mblerjen e sasive të cilat kanë betur nga duanë prodhusit, dhe kjo ligjë duhet të tjetë prej në javën e kaluar, për para dy javë më duke të si pikë, dhe për ironi, thot edhe opozita, Maqedona kishte propozim ligj për temën e njëjtë dhe nuk morën pjesë që të konfirmohet e rendi ditës.
se është legjitime, mund të bëhet blokime dhe me diskutime, debate, të thuash, të kundërshtosh, mirë po, asë nuk e mësojnë që të nisë. E tash, janë disa ligjet pakot që janë anti-Covid masa, si për shembull, kemi ligjin për ndihmën e komunave të mundësojmë që të planifikojnë harxhime deri në 50% në bazë të hyrave në 3 vjetorin e kaluar. Kemi për TVSH-n transferimi dotacioneve të TVSH-s në komuna, përpara ishte me një fjalë 4.5% në vjetorin e fundit, për shkak se ka qenë vit Covid, tash është në 3 vjet e fundit. Është për mbrojtje shëndetësore. Ta strumbetojnë që janë po kujdesen për shëndetin e populatës, nuk po blokojnë me amendamente dhe nuk po mundësojnë që të vjenë në si dhe ligje tjera plot, të cilat janë me rëndësi esenciale për qytetarët. Për atë shkakun besoj që kjo do t'i kthehet si bumerang, edhe vetëm se dy momente, një do të mendohet për në reformë zgjedhore për listat hapura, që të ndëshkohet direkt ose të shpërblehet direkt kandidati se deputetit në bazë punës të tij, që mos jetë vetëm se njeri i cili veç kalon në për atë skenerin, në skenerin edhe me rrogën, dhe e dyta, po ashtu do të jetë me rëndësi që të bëhen ndryshime në filloj tip dialogu Jean Monnet procesi përsëri, ndryshime në rregullore, po ndoshta edhe në ligjin për parlament, ku do të penalizohen edhe në financiarisht ato që nuk do të vinë, si në çdo organizatë të punës, ata që nuk do të marrin pjesë. Shkak se nuk mundet dikush të punoj vazhdimisht edhe në komisionet të merë pjesë me prezencë, dikush më zvifare dhe të jetë pagesa e barabartë. Veç në atë mënyrë, ndoshta disa do të dërgjesohen. Edhe aq më tepër që ka para lajmërim nga opozita shqiptare, sot kishte preskonferencë koordinatori grupit parlamentar, kur tha ne do të blokojmë të gjitha ligjet pa marrë parasysh. Edhe pse për mua më edhe pak çudi se dje kryetari i partisë së tij tha, kur e pyesën gazetarët po për ligje me rëndësi, tha, jo, nuk do. Të sjas koordinuam as me veti, thot nuk mundesh ti të bësh blokim të çdo gjëje. Mirë po, ti du të apësh mesajin, është shumë legjitima, si aktivitet politik, mirë po, duhet të funksionoje. Që mos vjen punat që tha Alberti, mandej, kur të mblidhen shumë ligje, se tash, kur e kishim seancën e votbesimit, mandej në 6 seanca u këthujmë dhe i votum, mandej u ankun shumë ligje pas këni silën me njëherë. Edhe pse në të kalumen, ka pas rrasë nga një që tija. Zotë Kryshtë edhe pytja e radhës, Zotë Bajram, përveç që opozita po kritikon për, si shtonë ata për pavësim, për të siguruar një shumicë absolute në parlament, ata kanë filluar të veprojnë edhe në mënyrë praktike. Para lajmërimin e koalicionit opozitar shqiptar, ata e kanë argumentuar me propozimin e rreth, si që thonë, 2000 amendamenteve për ligjin për kundërvajtje. Në këtë mënyrë, ata dëshirojnë që ta pengojnë dhe blokojnë punën e kuvendit. Unë për mos pajtime politike, dhe për mendime ndryshe në veprim të ndonjë teme politike, unë dakordohem që ndonjërt kenë edhe bindje të ndryshme, edhe mendime të ndryshme. Mirë po, të shkohet në ekstrem që për një ligj të propozuar nga ana e tyre dhe ka has në pengesa për fatkeq nga partneri i tyre, 600 amendamente kundër ligjit për shtetësi ka dorëzuar VMRO dhe PMN, është deklaru edhe LSDM. Po tani, të kalohet në ekstrem që do çdo ligj në parlament do ta bllokojmë amendamente, unë nuk e kam të qartë se pse. Si pikë e parë, që shembull më ra në sy, propozim ligji për ndryshim të ligjit për siguri në furnizim me gjak. Edhe këtë ligj do e bllokoni. Ligjin për komunikacion, ligjin për legalizimet e objekteve. Ligji i vjetër duhet të vazhdohet mandati që komunat të vazhdojnë me legalizimet të atyre shpijave të banorët të cilët janë vonuar me elaboratet. Dhe shumë ligje të cilat janë nevoje qytetarve dhe nuk janë pjesë e politikës ditore. Andaj, të shkohet në ekstrem që çdo ligj do të blokojmë, edhe ashtu nuk kanë kontribu. Se unë përveç se në buxhet që i kam pa, në përpilimin e buxhetit të propozuar nga qeveria për 2021-in, unë nuk kam pa deputet të opozitës kushtimisht shqiptare, në debate në përkomisionet tjerë. Ose është një, ose s'janë asë një. Ose edhe ai që është nuk është pjesë e komisionit, dhe vinë sa me unë shkru në komision, se ta si vërteton prezencën sepse ka ardheri në shkupë,
dhe t'i arsyeton harxhimet e rrugës dhe dalin me aktivitete politike. Edhe ne jemi nga partitë politike, respektivisht unë jam kryetar DEGE dhe unë kam nevojë për me bë politikë në teren, mirë po jo të lëm anësh punën për të cilën jemi zgjedhur dhe për të cilës mbaren shumë më shumë se sa DEGA jonë dhe partia politike e jona. Zoti Albert, si e vlerëson ju nismën e VMRO DPMNE-s me rreth 600 amendamente kundër propozim ligjit për shtetësi dhe rreth 2000 amendamenteve të opozitës së bashkuar shqiptare parlamentare për ligjin për kundërvajtje. A mund kjo të na çojë deri te një bllokim total i funksionimit të kuvendit sa i përket miratimit dhe aprovimit të ligjeve? Ka pas edhe në të kalumen, kur janë parashtru shumë amendamente me qëllim që një ligj blokohet ose mos kalohet, ka pas raste kur kanë gjetë modalitete, veçanërisht me flamurin e Europianit, të i kalojnë disa debate ma gjëra, dhe vëmëllot e përmëne, janë me dojë së është qëndrimi gabuar, nga se ato me kështu veprime, lidhur me çështje që kanë bëjnë me intereset e shqiptarëve, e ulin kapacitetin e vetë bashkunus për të ardhme, se mundet në një subjekt politik shqiptar edhe do të tentoj të te kaluja, po është opinioni i cili do të reagoj se si mund t'ju të bashkunoni me një parti e cila është kundër realizimit disa interesave që kanë bëjt me shumic me shqiptarët. Nuk e prejudikoj ju këtë, po mendoj se për vëmëro dëpëmënen është kohë e fundit që atë strategji të ndryshoj, për shkak se do të ketë pasoja politike dhe në tarme. Ajo një ashtu pasoja kishtë e ditin tim e 17, mund edhe në vazhtimësi të ketë, se do të bëhet e pa mundshme të bashkunoni ju me një subjekt politik, i cili çdo herë kur bëhet diçka në interes veçanërisht shqiptarve, jo të gjithë qytetarve, po shqiptarve, paraqitet me qëndrimet të kundërta dhe mendoj se atë pasoj mund të kenë. Lidhur me opozitën shqiptare, kjo është një lëvizje e re, unë mendoj se nëse qytetarët e kuptojnë se ne paguim gjoba më të mëdhaja për shkak të bllokimit cjelljes të atij ligji i cili harmonizon vendimin për uljen e gjobave, për mu ato mund të uljen edhe ma shumë se sa që është propozimi, po prapë se prapë, deri sa ky ligj të votohet, ne gjobat si qytetarë do t'i paguim ma të mëdhaja. Pra dhe të shumë fillim. Është në barën e shumicës parlamentare të asqaroj, të ndryshoj narrativin edhe neve si qytetarë në spjegojnë nëse ju keni interes legalizonin dhe një objekt edhe a i liqë nuk silët, unë mendoj se për ju është shumë rëndësishme pse nuk silët. A do të sulmoni qeverinë se nuk e propozon ligjin, a do të sulmoni opozitën se e blokon atë ligjë. E kështu me radhë me lolloj interesa qytetarëve. Se ligjet nuk bjen për qeverinë, ligjet bjen për interesin qytetarë. Po ashtu që mendoj se kjo strategji e blokimit të përgjithshëm, si që ishte paralajmërimi, për mu është e damshme fillimisht për opozitën. Ose spakun ato sende që i blokon, ti ketë justifikume, dale para qytetarëve, thotë, e kuptoj se kjo është keq, po mos sjellja, mos aprovimi i këtij ligji është edhe më i keq. Po tash nuk mund të bllokojnë ligjat e shumicës, cilat i propozon shumica, për shkak se opozita e ka bombarduar propozim ligj me 600 amendamente. A e majta, mendoj se edhe më shumë amendamente ka propozuar për atë ligj. Do të thonë duhet të sqarojmë punën, e qytetarët atëherë mundet në mënyrë më objektive të vendosin. A do të përmbajnë dika, a do të sulmojnë dika, a do të japin besim ose të japin besim. Zoti Kastriot, me siguri se kjo është edhe një prej mekanizmave, po të them një e drejtë elementare dhe opozitës për t'i përdorur edhe këto mekanizma përmes propozimit të një sër amendamentesh për ta bllokuar miratimin e ndonjë ligji në fjalë. A mendoni këtu se mund të ketë edhe ndonjë ndikim, ndonjë sugjerim edhe nga faktori ndërkombëtar për një deblokim dhe për një funksionim sa më normal të kuvendit? Gjithsesi funksionimi i institucioneve është diçka që vërtetohet dhe është me rëndësi edhe për faktorin ndërkombëtar, për partnerët tonë dhe sidomos kur jemi
në një rrug të eurointegrimeve, ku na presin shumë reforma, thot një pjesë e madhe e ligjeve është edhe harmonizim me regulativën e Unionit Evropian. Konkretisht ligji i cili është në cilin e dorëzuar 2000 amendamente nga opozita shqiptare, është ligji për kundërvajtje ku do të parashihet rritja e disa gjobave që kanë të bëjnë me ambientin jetësor. Neve, prej gjithë partive politike, edhe VMRO dhe LSDM, BESA, edhe partit tjera më të vogla, BDI, përveç opozitës shqiptare që s'ka përfaqësues, kemi një grup intraparlamentar ku jemi në koordinim me faktorin me civil, me shoqëritë civile, dhe në bashkëpunim me ta kemi komunikuar me qeverinë për propozim ligjin në fjalë që shtërhequr dhe shtetë përsëri, me disa ndryshime që gjobat për çështjen që kanë të bëjnë me ambientin të jenë më të larta, për shkak se jemi edhe të vetëdijshëm që edhe ambienti jetësor është shumë e rëndësishme dhe kemi shumë probleme rreth asaj. Fund fundit një nga pikat që është më rëndësishme dhe faktorin ndikimtar është edhe ajo agjenda e gjelbër, Green Agenda. E tash ti po shkon me një veprim, me një fjalë po tregon një veprim destruktiv që do të reflekton edhe ndaj faktorëve ndërkombëtar. E dyta që përmendi edhe kolegu është interesante, ironia se në amendamente të dorëzuara nga partneri i deridhshëm, që edhe në debatet televizive i kanë thënë si partner ne koordinohemi dhe i kemi pa që janë koordinu edhe në veprim, se harova ta përmend, para mendoni, propozim ligj nga deputetët, isha edhe unë po ashtu një nga propozuesit, për çështjen e ndryshimit për barrat që mundsonte importin e vaksinave. Edhe atë bllokuan. E tash, çka flasim më tutje? Dhe mendoj që kjo nuk do të mund të shkojë deri në pafundësi. Nga ana tjetër, po shihen edhe brenda në parlament mundësitë që i mundson edhe rregulloria, e cila parashek që nëse ka një numër të madh amendamenteve që kanë të bëjnë me një nen, atëherë ato mund të grumbullohen dhe të bëhet prezentimi gjithë amendamenteve për një herë, elaborime dhe mande votohet individualisht. Përsërisht procedurë e gjatë, duhet mundohen deputetët që orë të tëra të trajtojnë amendamente, mirë po nuk mundet kjo të funksionon kështu, për shkak se nuk do në thot a keti 10-15-20. Levica e majta 2 deputet ka për ligjin për letër njoftimin, 1230 amendamente kanë dorëzuar. E tash mund të ndodhe për shkak të shërbimeve që janë profesionale që i ndihmojnë deputetëve, një deputet vetëm se mund të prodhon 1200 amendamente për çdo ligj. Që i bie në zgjedhjet e ardhshme 119 deputet janë shumicë, veç një është opozitë. Ai mund të bllokojë të gjithët. Nuk mundet, nuk është zgjidhje bllokimi i institucionit parlament, organit më të lartë të Tiranës, i cili sjell ligje të cilat janë në dobi të qytetarëve. Albert, kur jemi të faktori ndërkombëtar, ne kemi probleme reale sa i përket, ne kemi probleme reale edhe në diskutimin, edhe në propozimin e cili do të qoftë propozim ligj, mos flasim edhe për votimin dhe miratimin dhe e ti, dhe ne as pak nuk po bëjmë fjalë për jetësimin, gjë e cila po thuaj se në çdo raport të Komisionit Evropian kërkohet me urgjencë që ligjet të jetësohen, të aplikohen në praktik dhe ato të ndjehen nga qytetarët. Jemi larkë këti qëllime? Ja, ajo është meritjen e përgjegjësis të gjithë faktoreve, e gjithë institucioneve, edhe ajo jetësohet. Kërshirë këtë edhe opozitën? Mirtash, nuk duhet të jim narrativ ku duhet të jahudhim fajnë matë për mos funksionimin e institucioneve vetëm opozitës. Opozita realisht, si pas me e bën gabim në punën e parlamentit në mënyrës cilën se si e blokon atë. E dyta, mundësimi jetësimit disa tendencave bëhet vetëm të përmjet në ndryshimeve dhe ligjore. Ne mosarëm, ne ishim e kishim të blokume dhe prurje në ligjit për prokurorin publike për disa muaj nga anë e opozitës që e pa mundëson të veprimin ma adekuat prokuroris. Në më thonë, gjithë sendet janë ndërlidhura. Ashtu që realisht është përgjegjësia e shumicës për jetësimin e këtyre ligjeve, jo se ne gjithë ligjet e kemi ideal, po mungon vetëm vullneti, ka nevoj edhe për ndryshime ligjore,
ka nevojë për ndryshime sistemore. Ne e pam edhe me rastin e Mjalkovit se u ngrit një debat për ndryshimin e disa procedurave, cilat gjyqësore, cilat ne i kemi qysh prej sistemit të kaluar, ku gjithë qytetarët frikoheshin edhe për një politikë. Domethënë ka disa ndryshime cilat duhet bëhet baza ligjore që nënkupton edhe angazhimin më të madh edhe të opozitës, jo vetëm në blokimin e prehurjes të ligjeve, po edhe në përmirësimin e prehurjes të ligjeve nëpërmjet amandamenteve, gjithsesi është përgjegjësia e shumicës që jo çdo herë ti refuzoj amandamentet vetëm për shkak se janë sjellura prej ose propozuara prej opozitës, se edhe kjo monitorohet prej partnerëve të ndërkombëtar, po ato kërkesat duhet jenë të logjikshme në si them në suazat e ideje statit ligjit. Jo nuk mund të bini ligj për ngjyrën e bardhë, e tash opozita me amandament ndryta ndryshet në ngjyrë zezë, kështu ta thjeshtoj. E atëherë vi faza e tretë, vullneti politik i qeverisë ose i ekzekutivit, që gjithë ato ligje të cilat janë sjellura edhe të ekzekutohen. Ashtu që vërejtjet e partnerëve tonë ndërkombëtar janë se duhet jetësimi, po ju bindi se partnerët tonë ndërkombëtare dinë edhe ku janë defekte. Mos harrojmë raportin më i mirë për mos funksionimin e disa institucioneve, dhe ne është i pribes. Ai pribeja nuk është vendas, po megjithatë gjithë defektet që ishin prezente në sistemin e detektimit dhe i vendojnë raport. Ashtu që është përgjegjësia e gjithëve, është përgjegjësia e shoqërisë civile ta bëjë rolin e vet, e opozitës, e shumicës, një përgjegjësi gjithëpërfshirëse me një fjalë, po. Po janë të definuara. Ne si shoqëri civile mund të jemi si korrektor, po ne nuk mund ta marrim barën e implementimit të proceseve. Ajo është barë e shumicës edhe institucionave. Po, zoti Bajram, marë majtas, djatas, lartë, poshtë, gjithë është problemi të numrat në demokraci. A mund të pritet së shpeti që në parlament, në kuvendin e Maqedonisë së Veriut të ketë ndo një shumicë të re parlamentare? Si të njëtë në gjë, po e paralemron edhe opozita. Shqipni, mund të ketë lëvizje? Unë nuk e besoj se mund të ketë lëvizje të atila. Të gjitha këto deklarata janë për me mbajt situatën në një situatë stresi në mes partive politike, por në fakt më keq e kanë qytetarët të cilët lexojnë për ditë kështu lajme të pa verifikuara, të pa mbajtura dhe lajme të cilat hë për hë i bëjnë PR-et e partive politike, për fat keq duke e mbajt masën e tyre se do vim në pozit, apo do bëjmë shumicë të re, apo për shumicë dhe pozit, opozit e definuan qytetarët me zgjedhjet e fundit. Dhe çdo kalkulim i mrendshëm do jetë jo demokratik, do jetë ndoshta për hir situatës, apo ndoshta mund të jetë kalkulimet mrendshme të shkuarjes së një deputeti dy në anët të ndryshme, por ajo nuk është afatgjatë. Janë sprovu ashtu forma, kur edhe ndoshta janë bë kështu trazira, por efekt nuk ka pas diçka deri në atë mas. Idenë të cilën e hudhin ndoshta edhe kryeministri këto ditë se mund të ketë edhe qeveri të zgjeruar, mu duk sikur u mundua që qëllimin të ketë shumë përfshirës, të eliminohen ndasit në mes shoqërisë, të zgjidhen do çështje të mëdhaja, siç janë rastet e korrupsionit në të kaluar, duke u mundu që shoqëria të bashkohet në këtë situatë të Covidit. Mirë po, edhe për këtë nevojitet tavoli, nevojitet takim liderësh, nevojitet kyçe edhe i presidentit të shtetit, dhe nevojitet se çka më të qe, në hapat e më të qeshme. Për shkak se në Maqedoni, nëse do jetë mbi gjitha parimi bazë dhe objektivi do jetë qytetari, unë besoj se shumë shpejt rregullohen çështjet, duke u nisë që të hiqemi nga ato interesat e partive politike, grupore, klanore, se ditë si t'i quaj më ndryshme. Zoti Bajram, ku fola për fërkime, a ka mundësi dhe për hapjen apo daljen në sipërfaqe dhe të fërkimeve të brendshme,
Kur e them këtë, kam parasysh edhe dorëheqjen nga posti i koordinatorit të grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim, zotit Izet Mexhiti. Jo, nuk e besoj deri në atë mas, por kjo ide, të cilën tani e ndëgjëm, ne e patëm edhe në fillim të formimit të shumicës parlamentar. Ju nëse mbajmë mend mirë, zoti Ali Ahmeti, para se të formohet qeveria, u pat bë thirrje dhe partive politike shqiptare të cilat janë në opozit, hajdeni, bashkoheni rreth idesë së formimit qeverisë, ku targeti i Bashkimit Demokratik për Integrim ishte të marrim kryeministrin. Atëherë, e për qeshen, e për buzën, u munduan të bëjnë lloj-lloj shantazhi se gjoja ne kemi nxjerr te ide vetëm sa për me fitu zgjedhjet e kaluara, dhe tani, kur mundohemi që në një lloj mënyre ka tendencat që të harmonizohen dhe të zbuten pak të ndasi, nga ana e kryeministit aktual, për një herë nxjerrin edhe një ide ende më ekstrem. Ne mund të jemi pjesë e qeverisë, por pa Bashkimin Demokratik për Integrim. Sikur, çdo gjë e thuan ashtu si që u komenon atyre për politik ditorë. Për atë se kush do t'i prezenton qytetarë në shumicë, apo kush do jetë në opozitë, vendos sovrani dhe atë sovrani e vendosi. Nëse vazhdojnë këto kriza dhe binë deri në situatat të zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare, edhe për atë do të vendosë situata në Maqedoni, por nuk do jenë faktori kyç ata të cilët pretendojnë që çdo krizë të ktill ta shfrytëzojnë vetëm për të ardhur në pushtet, asnjëherë nuk janë të punuar për atë pushtet me politika të qëndrueshme, afatgjate me program, me ide se çka mund bëjnë ndryshe nga partitë të cilat janë për momentin në... Zoti Kastriot, edhe ju si pjesë e shumicës parlamentare, si i vëreni, si i vëzhgoni edhe këto, që thëmë jo probleme, po veprime konkrete, si me dorëheqjen e koordinatorit të grupit parlamentar të BDI-s, si me tërheqjen e dy partive më të vogla të koalicionit të kryeministit Zak, sa këto mund të rizikojnë shumicën aktuale parlamentare? Shifni, kjo ndarja e vendosja, vendimi për paraqitja në parlament të partive pjesë e koalicionit si grupe të pavarura është diçka që ne e bëm mbas zgjedhjeve. Thot ne ishim në koalicion para zgjedhjeve, mbas zgjedhjeve u ndan dhe veprojmë si deputet të lëvizjes Besa. Kjo është diçka që ndihmon në strategji, në fundit çdo subjekt ka subjektivitetin e vet dhe don që të jetë më vizibil në parlament, në veprim, dhe ka disa përparësi procedurale. Mirë po, momenti kur e bën disa nga këto parti që janë pjesë e koalicionit, ishte momenti atëherën kur paralajmëron të zëshëm opozita që do të formohet një shumicë e re, dhe u ndërlidhe pak, kishte efekt, u lidh njëra me tjetërën. Mirë po, votë besimi e dëshmojti që, po edhe me deklaratat e udhëheqësve të partive, të partisë Liberale Demokrate, të Aleancës Demokratike, të... Ata rezultuan se do tjenë të bashkërënditur... Domit, ato vazhduan më një fjalë dhe mbështetën shumicën, janë pjesë shumicës dhe qeverinë. Kështu që nuk do në thotë veprimi autonom, që siel që nuk je në pjesën e shumicës. Mendoj që shumica do të shtohet me deputetë, dhe atë pikërisht e për atë që folëm, deri më tani, për përshka këtë që nuk pajtohen me veprimin e subjekte tyre politike me blokime kështu më ratë, se ne komunikojmë, jemi kolegë komisione në pauza, dhe edhe nga opozita Maqedone, po edhe nga Shqiptare, nuk pajtohen, ato kanë ardhë, duen të kontribojnë për të shka. Kështu që do të vjen një moment kur do ndodhe ajo që ndodhe edhe me ndryshimet kështetuse, kur një grupë shkëput i deputetve dhe deshte që ta mbështet një proces, ndoshta deri në zjet lokale nuk do të jetë aq masovika, po në bazë lokale vesh do të përkushtohen, njerëzit duan të veprojnë dhe nuk duan të jenë pjesë e një organizimi që vetëm se blokon ose nuk nxjerr asgjë në pahë. Sa i përket rastit të BDI-së,
Edhepse është çështje shumë e brendshme e tyre, po edhe zoti Mexhiti u deklarua që i mbështet politikat e kësaj shumicës. Ka sot edhe pyetjen e radhës, nuk bëhet fjalë për shkëputjen e shumicës. Sa plotësoj që mos mbetem e paqartë, më thanë zoti Izet Mexhiti është nuk kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe mendimi ndryshe për ndonjë temë e tij është plotësisht e drejtë. Dhe besoj se është në dobi të Bashkimit Demokratik për Integrim që edhe kur dikush nga ne mund të gabojë në një sferë dhe ka kritika, tendenca është që të përmirësohet. Duhet të ndërlidhem edhe me edhe një herë me uljen e gjithë faktorit politik në tema të mëdha. Ne ndoshta do ishim dhe do mendonim mirë ta përkrajmë që në tavolinë të uljet gjithë spektri politik, të diskutohet regjistrimi, të diskutohet mos marrëveshjet me shtetin fqin, Bullgarinë, të diskutohet rreth marrëveshjes së presme se cila ka një, ngecje, se dhe sa jetësot, proceset e integrimit, gjytësori, vejtingu në gjytësor, problemet të cilat i sill gjytësori i cili realisht nuk është ashtu si që duhet tjetë. Dhe për kështu tema, unë besoj që nuk ka parti politike se të cilat nuk do ulej në tavolin në edhe për ndo një shumicë eventuale në më të madhe. Zotë Albert, para se të kaloj në blokun për propozimin e, apo idejën e kryeministit Zaja për qeverinë e zgjeruar, do të kisha dashur ta marr dhe një mendim, një vlerësim tuaj në lidhur me këto fërkimet e fundit brenda shumicës parlamentare, rastin me koordinatorin e BD-s, rastin me dy partitë e vogla maqedonase që po veprojnë jashtë koalicionit që paraprakisht ishin së bashku. Sa janë këto hapa pozitiv, sa këto ndihmojnë zhvillimin dhe përforcimin e demokracisë apo edhe më tepër do ta rëndojnë situatën aktuale politike në vend? Ato mënyrën e funksionimit të parlamentit mund ta dëmtojnë, mund ta ngadalësojnë. Po për demokracinë, mendimi ndryshe nuk është dam. Po të ne, them, nga kanë gjelë prej sistemit kalum, kur i ngatrojmë pushtetet. I ngatrojmë pushtetet. Për deri sa qeveria e ka votën e mbi 60 deputetëve, 61 deputeti, ajo qeveria është funksionale. Kapaciteti i parlamentit mbaret prej numrit deputetëve. Ka ligje ku ju mund të keni shumit 75, po duhen 81 për të sjellë do ligje sistemore. Po, qytetarët ne mësojmë edhe nga eksperienca. Vetëm në një rast, të 31 vitet fundit, ka pas shansa reale për ndryshim të shumicës me ristruktuim të mbrenqëm të votave. Kjo ka ndodhë vitin në 2000, ku realisht ishin shansat që të bëhet një ndryshim të formohet një shumicë re për i deputetëve të mi. Edhe ajo nuk ndodhi. Edhe unë nuk besoj se maqionit është kollajt ndodhë që shumicës t'ja marin deputetet ato t'jo shumicës. Se oferta duhet t'jetë shumë ma e madhe. Tash ne flasim për këtë parlament ku unë thash fillimisht se nuk kemi numër të madhë deputetës të cilët e promovojnë agendën shoqërore, votuzve tyre zakonisht në agendat e partive politike. Ashtu që nuk besojnë në ashtu ndryshim të mbrenqëm. Edhe e dyta, eksperienca, spaku eksperienca e viteve të kaluara nga ka mësu të kryeministri Zaev, kur ka qenë nevoja, e ka rritë shumicën në 81. Mos harrojmë se nuk ishte ndonjë shumicë shumë e madhe e qeverisë të vitit 2017, po kur u paraqit nevoja e patjetërsueshme për ta ndryshuar kushtetutën, edhe opozita ishte eksplicite kundër, ai rriti shumicën edhe e rriti në 81. Nga se flasim në mënyrë pragmatike, qeveria është ajo e cila ka mundësi në i deputetit t'i ofrojë edhe në i zjedhe ligjore cilë është me rëndësi për qytetarët e zonës ti, për politikat, mënyrën e veprimit si shta kastrioti, kapaciteti i pozitës, realisht është ma i masë e i opozitës, pra dhe gjithë du në tjenë në pushtet, du në tjenë në opozitë. Ashtu që unë nuk besoj në ulljen e numrave, edhe unë besoj se numrat mund edhe të rriten, disa numra mund të rriten edhe para zgjedhjeve lokale, nga se ajo ka ndikime edhe në veprimin e disa politikanëve, disa strukturave politike edhe edhe në zgjedhjet lokale, por nuk besoj në ramjen e qeverisë. Unë nuk e din maqionia ka ndodhë të bjere qeveria, zakonisht qeverit janë zdru
prej oponentit, po të bjerë me lojrat mrençme politike, pak për mu është e vështirë, edhe e rëndë mund të realizohet. Nuk them se është e pamundshme, edhe nëse bëhet ajo, nuk është e paligjshme. Është ligjore, se shumica është ajo e cila ka shumicën e deputetëve. Por nuk besojnë në ashtu scenario. Zotri Kastriot, a mund të nëjep një vlerësimin tuaj se pse ideja e kryeministrit Zoran Zaja për një qeveri të zgjeruar vetëm disa ditë pas fitimit të votbesimit në kuvend mbeti jetime? Nuk u përkra as nga partnerët e koalicionit, por as nga opozita shqiptare dhe Maqedonas. Po, kryeministri deklaroi ti sot e dëgjova një deklaratë ku për çështën e një thotë që ka qenë mendimi i tij. Thotë nuk është një mendim që ka diskutuar me partnerët e koalicionit, po që të vëmbrojmë se tash ne është një qeveri, një koalicion dhe duhet çdo veprim duhet diskutuar. Sa i përket konceptit të qeverisë të zgjeruar dhe hyrja e të gjitha subjekteve politike, e përmenda dhe gjatë një deklarate, është në raste të krizave të mëdha, të problemeve të mëdha, kur duhet të çështjeve për shtetin që është në pyetje, dhe atëherë ka ndodhë dhe mund të ndodhë, mirë po për momentin, të arëshim basi që u konfirmua shumica, dhe në basi që duhet të vazhdojnë në qeveria me punën e vetë, mendoj që nuk ka nevojë për momentin, aq më tepër që opozita Maqedone vazhdimisht kërkonte këtë gjë, e tani kur dikush qoftë deklarativisht i ofrojti, e refuzuan. Kështu që është çështje ndoshta edhe e retorikës politike në prag të edhe aktiviteteve brenda partijake që do ndodhin në si në pozicion. Në përrami ishte për ju e befasuse një ideja tjilë e kryeministri za në këtë kohë dhe në këtë moment? Në momentin që u dha, nuk patëm në një arsyet madhe që të mbrojt se tëftohet vëmëro dhe përmën e një në partit më të mëdhaj opozitare. Për shka, kun se nuk u arsyetua dhe aqë shumë, mi po prapse prapë. Ne jemi të qëndrimit atë, se qëndrimet politike, të partive politike i sjellim në strukturat partijake, dhe besoj që në këto raste kur temat janë të nevojshme për të ulë në këto bisedime, partit politike serioze i debatojnë dhe marin qëndrim. Por, thash, nëse nuk pati kështu ofertë për ligjin për regjistrim, të cilin me të madhe opozita e kundërshtoi, BMRO dhe PMNE e kundërshtoi dhe bën peticion për ta bllokuar regjistrimin e popullatës në Republikën e Maqedonisë së Veriut, mendoi ideja të tyre duke u mundu që në fund diaspora mos regjistrohet. Kujt i pengon diaspora? Si i pengon diaspora opozitës kur ky vend varet nga ajo diaspora? Nëse do ishtë ngërqi me Republikën e Bulgarisë, apo marveshje prespës dhe vazhdimi implementimit, atëherë besoj se gjdo strukturë politike bie vendime në organet e saja të larta dhe lideri normal se ullet dhe duke unisë për pakten për bashkimin demokratik për integrim, besoj se para interesit politik, betanak do të ashe interesin e lëvizjes së çështjeve në nivel shteti. Zoti Albert, derisa partia opozitare maqedonase VMRO më njëherë e hodhi poshtë mundësinë për të qenë pjesë e një qeveri eventuale të zgjeruar, duke e theksuar se nuk dëshiron të bën pakt me kriminerët, siç u shpreh ajo. Partitë opozitare shqiptare vendun kushtet apo prezentuan kushtet e tyre për të qenë pjesë eventuale e një qeverie të zgjeruar. Marrë në përgjithësi, si e vlerësoni idenë e kryeministrit Zaev për formim të një qeverie të zgjeruar, apo të jemi edhe më konkret, Maqedonia e Veriut në këtë momente ka nevoj për një qeveri të zgjeruar, apo të themi të ekspertëve, apo si do qoftë atë të emrojnë? Ato formate qeverish promovojnë kur ka nevoj shteti. Qeveri ekspertësh, shoqëria civile, po një pjesë e faktorit ndërkombëtar, 2015-ën insistonte qeveri ekspertësh, detyra e cilës do të ishte siguroj cikël zgjedhor korrekt. Do të thonë, cikli zgjedhor ishte qëllimi. Qeveri të atit formatin këtë moment tematik nuk e shoh. Do të thonë, nuk ka ndonjë temë
e cila do të kërkonte pjesëmarrjen e gjithve në pushtet. Shumica e ngushtë në parlament nuk është justifikim. Siç tha Kastrioti, mund të ndodhe 118 deputet janë në pushtet, të dalë e majta me 3000 amandamente, ta blokoj punën e kuvendit, parlamentit, do me thonë edhe ajo nuk është justifikim. U mendoj se Zaevi do të spaku në kongresin cilën e kanë ato bas disa ditve, bas dhe një ditve, do të promovoj idejen ku është qëllimi asaj qeverie zgjeruar. Nëse është pajtimi, mendoj se nuk është qeveria në mënyrë e të pajtuarit. Mundet inkluziviteti më i madh i shumicës edhe në parlament, po edhe në propozimet e opozitës, mund të jetë një formë e përafrimit edhe qëndrimeve. Por ju nëse keni një opozitë eksplicite, për cilën çdo gjë, cilën e propozon shumica, nemën të popullit e refuzon, a mos harrojmë se shumica e popullit ja ka dhënë përmbajtjen shumicës. Jo shumica e popullit, ja ka dhënë pakicës, spaku në bazë të numrave, mendoj se ajo nuk është ndonjë solucion. Po tash Zaevi ka pas ide të pajtimit, mos harrojmë edhe kryefjala e pajtimit me amnestinë e cila u dha disa deputetëve, ishte pajtimi i palëve ose anëve të tensionuara. Ashtu që mendoj se ai dha një ide, po nuk është elaboruar ajo ide e sa duhet, me qëllim që ne të shohim justifikim të ajo. Unë personalisht nuk shoh as nevojë zgjedhjeve parakoshme, të jemi në ofër atij procesi. Edhe e dyta, nuk shoh në një çështje imanente e cila mbaret prej pjesëmarrjes të gjithve në ekzekutiv. Nëse elaborohet ndryshe, ne prapë mund ta diskutojmë, po tash për tash nuk shoh. Në bashkëtarët tonë thirrin qeverit shpëtimit kombëtar. Shpëtim kombëtar prej çkaj? Domethënë prej mos marrveshjeve. Duhet të ketë një arsye të fortë. Zoti Alberti mu përgjigj pyetjes të cilën deshta ta parashtroi. Zoti Kasio, duke marrë parasysh punën, funksionimin momentan të kuvendit, duke patur parasysh gjithnjë edhe këtë ide të propozuar nga kryeministri Zraev, të cilën edhe zoti Alberti përvlerëson si një lloj pajtimi, shtrirje të dorës së opozitës për një bashkëpunim ndoshta më të thellë. Po marrë në përgjithësi, mendoni se po përgatitet një teren apo ka mundësi që në Maqedoninë e Veriut në vjeshtë të kemi së bashku me zgjedhjet lokale të kemi edhe zgjedhjet të parakohshme parlamentare? Unë mendoj që jo, kjo ishte një tezë e cila e promovon të opozita prej ditës të mbas zgjedhjeve në 15 korikut, për t'i mbajtur në kondicion dhe në shpresë strukturat e tyre për të mos televizor dhe për të vazhduar të përqen me to. Shkojti faza e dytë me këtë paralajmërimin e formimit të shumicës së re parlamentare që nuk ndodhi, po bë konfirmimi dhe ato ja nisën një nga një të dorëzojnë iniciativa për interpelancë e jo për gjithë qeverinë, dhe kryeministri e bëri një veprim që për 90 ditë e përmbyllim edhe këtë mundësi që të na mbanin vazhdimisht me debatet gjata një nga një për çdo ministër veç për si maketim politik. Dhe nuk mendoj që do të ketë zgjedhje në bashkë me lokalet, fund fundit po afrohemi veç disa afatet, kur do të duhet veç të bëhen përgatitje për zgjedhjet lokale, dhe nuk ka nevoj për shkak se funksionon parlamenti, funksionon qeveria, dhe nuk ka pse të bëjmë si deri më tani, në çdo vit të kemi cikle zgjedhore, ato fund fundit e kushtojnë, populli është i lodhur, dhe duhet të jepet edhe shansë për të përmbushur programi i koalicionit qeveritar për cilën e zotuar që do ta përmbush. Përndryshe, veç të shatë shtoj, edhe opozita ka mundësi të jep kontribut konstruktiv, ne kemi qenë opozit në mandatin e kaluar, dhe kemi mbështetur gjitha proceset edhe të gjithë anëtasimin e NATO-s, ndryshimet kushtetuse, ligjen për prokurit publike, do të ke mundësi që edhe si opozit të japish vullën dhe kontributin dhe të faktorizohesh dhe të ambëshisish një iniciativë që është progresive. E jo tash, se tash po ndodhë që një parti e cila ka qënë 2 vjetë në qeveri dhe i ka mbështetur disa veprime që ka ndodhë në mandatin e dyre duke qënë qeveri, tash po i sulmojnë, si për shembull menaxhimin e pandemisë. Po edhe ata ishin në qeveri kur filloi pandemia deri në zgjedhjet parlamentare. Për atë, mendoj që populli po e lexon
këtë veprim, këtë marketing, këtë propagandë dhe do të ndëshkojë në zëtë ardhshme. Ti Bëram, a vlerësojnë se të gjitha këto zhvillime që po zhvillohen në skenën politike në Maqedoni mund të rezultojnë edhe me mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare së bashku me ato lokale? Po shqipe në, nëse nisemi nga atë historiati i zgjedhjeve parlamentare, unë nuk kam nuk mbaj në mend kur ka shku mandati deri në fund. Çdo herë, por kjo nuk ka ndodhur shpesh nga opozita, por fal vullnetit të opozitës që të shkon në zgjedhjet parakoshme. Dhe këtë e praktikonte edhe VMR-ja më herët, na ndodhi edhe këtë herë, dhe u shpresoj që ky mandat të jetë i tërë, edhe pse në këtë mandat kemi një krizë shëndetësore, pandeminë COVID-19, e cila e vështërson funksionimin e shtetit në aspekt financiar. Çdo kush që mendon se Maqedonia është imune ta përballon vetë këtë pa huazime, pa ndihmë, pa hyrje në borxhe në institucione të ndryshme, ka gabim. Në tendenca e opozitës edhe në këto ligje kur ka për huazime, për arsimin fillor, për arsimin e mesëm apo për masat të cilat merren anti-Covid, ata edhe aty thonë se ne do im kaç borxh, fëmijët tanë, qytetarët tanë do pagojnë. Maqedonia është shumë shteti vogël për ta përballu vetë. Kur Italia, një shtet i vjetër dhe me 80 milion banor, në 3 ani rrethuar me det dhe ka hyrë në borxhe për shkak të pandemisë, para mendohet ne jemi një qytet i Evropës. Andaj në aspektin, nëse ju konvenon të jeni pjesë e pushtetit, unë tash do ta them një mendim personal. Partive opozitare ju konvenon para zgjedhjeve lokale të jeni pjesë e pushtetit, se e provu unë. Nëse mbajmë mend Alianca ishte në pushtet para zgjedhjeve lokale, i fitoi një 3 komuna apo se disa kanë, dhe pastaj pas mbaruan zgjedhjet lokale, doli nga qeveria dhe aktrim për zgjedhjet e ardhshme parlamentare për me u forcu në nivel partijak. Andaj nuk shoh prapë them nevojë, nuk shoh ndonjë shkak pse, nëse është qëllimi produktiv, është qëllimi që të mund të japin kontribut, dakord, por nëse është qëllimi destruktiv, edhe në qeveri të zgjeruar, ne kemi pa destruktivitet. Qeveri e formuar në përzhino, me faktorin ndërkombëtar, por prapë ministrat e opozitës bënin pengesa me në shkrimin e lidhur apo me bllokime të ndryshme, të cilat ata edhe në atë ashtu qeveri që faktori ndërkombëtar erin të mbrapa, kishin pengesa të tilla të cilat ne jemi dëshmitar në të kaluar. Zoti Albert, ne nga gadar jemi edhe në fund të emisionit, po do të kisha dashur ta marr edhe një mendim, një vlerësim tuajin pas një kohe të gjatë. Instituti për kërkime politike në Shkup IPIS dha rezultatet e realizimit të një ankete ku gjithnjë, si pas këti instituti, opozita maqedonase është në një epërsi të vogël, po është para lidhje social-demokrate, po e po ashtu edhe në blokun politik shqiptar, marë në përgjithsi votbesimin nga qytetarët, opozita shqiptare bashkuar, po thuaj se është aty dikur prapërsisht me partinë shqiptare në pushtet BDI-n. Çka do të thonë këto rezultate, kjo anketë në këtë periudhë kohore? Po tash, edhe rezultatet e parlamentit janë asnjësoj. Ne kemi shumicë të ngushtë versus një opozite të parafërt me shumicën. Margina kanë anketat prej plus minus 3%, ashtu që nuk është e fiksuar ajo. Të rregulloheshin vetëm me anketa, do të marrëshim edhe zgjedhjet, ishte mënyra më e lehtë. Unë mendoj se partitë politike i kanë anketat e veta të mbrenshme, i kanë shumë më precize se këto që dalin publike, e din pozitën e vete, edhe eksperienca më kam thënë, edhe na kam thënë neve gjithëve, se nëse eventualisht hyjmë në cikël para zgjedhor, ajo do të jetë falë anketave të cilat i kanë partitë politike, se do t'i konvenoj shumicës. Se edhe për të shkuar në zgjedhjet parakohshme, ju duhet shumica e deputetëve. Gjithsesi është traumë edhe për shumicën ajo, se hyjmë në cikël zgjedhor. Gjithë shteti bllokohet veçanërisht para zgjedhjeve parlamentare. Nuk krahasohen ato me zgjedhjet lokale. Po unë realisht nuk besoj. Spaku atmosfera tash nuk është se ne mund të presim zgjedhje paralele edhe parlamentare edhe lokale. Eksperienca na ka mësuar se edhe ajo mund ndodh. Ne kishim
dy cikle ashtu të cilët ishin të përbashkëta, por anketat mbaren edhe prej momentit. Është objektive se ne nesër hymë në lockdown, hymë në orë policore masorës dhejtë, është shumë objektive se qytetarët janë friguar, të shqetësuar për shkak të pandemisë, po mund ndodhe mbas 2 muaj, kur të fillon procesi i vaksinimit ma intenziv edhe numrat të binë edhe të hymë një verë pak ma normale. Ashtu që anketat janë të momentit. Mundet ato e reflektojnë edhe momentin. Mundet nëse sot ka zgjedhje, do të ishte 66-65-69, nuk ka lidhje. Zoti, po, procesi zgjedhor është një qëpa tjetër. Zoti Kastriot, zoti Alberti thot se anketat partijake janë shumë të besueshme dhe më precize. Çka thon anketat për Lëvizjen Besa? Shifni, fakt është ajo që anketat që prezentohen në publik, tash neve i dhime dhe institutet kush janë, si janë, me kanë ta. Nga të porositur. Anketa me mirë është dita e votimit. Jemi largë momentalisht nga zgjedhjet, mande nuk dim dheri në zgjedhjet lokale si do tjetë edhe konstelacioni, a do të shkojnë gjithë vetë, a do të ketë bashkëpunime. Mande i herë, atë është për ndryshe, ne kemi vazhdimisht bashkangjitjet e njerëzve si që s'ka qenë të kyqër për para ose për e partijet tjera politike, për shkak se njohin për kushtimin e Lëvizjes Besa dhe përmbushjen dhe veprimin që janë konsekuent dhe konsistent në veprimin tonë prënë themelime e mtutje, si në opozicit është në qeveri me projekte konkrete dhe besoj që rezultati i Lëvizjes Besa në zëjet e arshme do të tregoj, do të konfirmoj këta. Zoti Bajram, si që ndërën situata në BD? Po, Bashkimi Demokratik për Integrim besoj se është mirë organizuar dhe në këto rrethana, në këto zgjedhjet lokale, besojmë që edhe aty ku ndoshta për hir të situatës para 4 viteve kanë kemi psuar ndonjë humbje në komuna të caktuara, respektivisht në 4 komuna, nëse mbajmë ndër po 5, dhe duke analizuar ata defekte, qytetarët kanë të drejtë edhe kur vendosin ndryshit, do se për neve mund të themi edhe kur gabojnë, por në përgjithësi, do të thënë, në të gjitha komunat të cilat ne garojmë dhe i kemi aktualisht, qëndrojmë mirë me rejtingun në përgjithësi dhe besojmë dhe shpresojmë se do t'i rikthejmë edhe komunat të cilat për momentin nuk i kemi kryetarët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Andaj, prapetem, për neve do jetë primare që t'jenë zgjedhjet sa më korekte, sa më të lira, sa më pak probleme, për shkak se ne duhet të mësojmë këtë votuesin apo popullatën në përgjithësi shqiptare, po edhe të tjerët, që të lëvizim me standardet ku pretendojmë. Dhe jo të kthejmë sa herë që na komendon neve të kthejmë situatën si që kemi pas raste, kur opozita e tanishme ka qenë pozit, e kemi pas zgjedhje edhe me problemet mëdhaja, vrasje, burgosje, shantaje, mbushje kutishe, si diçka. Dhe në më mirë të humbim një komunë, dy e zgjedhjet në përgjithësi të jenë të lira, se sa të kemi motivimet të atila që të ketë edhe marveshje ministrin mrençëm me parti politike se bëni çmose shkil një parti politike kushtimisht të oponent. Po, këtu është edhe fundi i debatit të sontëm në Argument, ku me mysafir të ftuar deputetin e Bashkimit Demokratik për Integrim, Bajram Kadria, deputetin e Lëvizjes Besa, zotin Kastriot Regjepi, dhe analistin të cilin e patëm në linjë të drejtë për drejtë me Skype nga Gostivari Albert Musliu, diskutuam për funksionimin e kuvendit dhe për idenë e ekzistimit apo zgjerimit të një qeverie të zgjeruar. Mu më mbetet vetëm që falemderoj mysafirëve për pjesëmarrjen në panelin e Argumentit, ndërsa ju e shikues të nderuar për vëmendjen me të cilët na ndoqët. Natën e mirë.